Po gjendje shëndetësore fëmijëve tjerë si është? Gjendja është mirë, pak qyçuni i madh ka lëndime. Vajza vogël nuk ka, fatmirësisht. Unë vetë kam lëndime në kom, kom trup, kom shpinë. Se qysh të baj ke ujë, jam shëshimorit, të vike frishderi, në kokë. Kam edhe këtu pjesën, nuk kanë frishderi, këtu. Nuk di që shme ta përshkru. Po, djali ka rritët shpitoj, njërë nga djemë duket, keni pasur në duar. Unë e kom pas djali në madhë, trosh, një i trashës, djali jam i madhi, unë e kom pështu ato. Babi e ka pështu vajzën e vogël, e ka pa shumë vonë. E ka po të komë, ka prek diska që është shumë, 2 metra gjysë ujë, është e but, kër e ka të rek për ujët, e ka po që nuk ka gjonë të, ka piju shumë ujë, edhe ka shkun. Kër e ka shkun e ka qitë ujën, e ka njësë me kojtë, babi dha shuj se mirje, edhe ka vënu aty në balkon të rasë që kemë. Pas ta imë këtu nga milip tjerë banorë. Edhe të thirë, kur mami jam, tha, o që ku jam, i kishtë në zonë muri. Edhe jem shku me babin, në parat kulojse në ujët, jem shku e kem kap dytë, e kem qitë naltë. Pastaj u përgjigjë dhe shoqem, ka qenë e varur në dritare. Jem shku me babën me marë, po konë shumë poshtë, edhe konë pëj ujtë me baltë rëshitshme. E kem ka për durve, që ato momente jem monu, po shumë fështirë, konë cikur me të rekë 30 veta ato masë, nuk kem ujtë me të rekë masë. Dikura e në shaj vetën, edhe në rëshiti pëj durve. E unë kom këtë pëj terasa, pëj kulmi, si thunë ju, pëj kulmi kom këtë poshtë, e kom pështu herë, dhe e kom pështu edhe njëherë tjetër, 3 herë, pastaj të katërt herë, veç. E ka muajt ujtë. Ke shumë vonë. Faleminderit tonë shqiptare për nima, për shto sanë, tragedi e modhe për familjen tonë. O shumë fështirë, këtë mujmë i falenderu, edhe që i ka shku menja me mnimu, faleminderit spitina, zdi që ka thëmë tjetër. Jënë se në zibilu me neve. E ka ndo dhimëtën me neve, nuk o dhimëtë e vogërë, shumë dhimëtë e modhe. Duhet bëni të fortë për pjesën tjetër të familjes. Po mundohem. Po fëmit, e kanë marrë vesh si lajm? Janë të rënditur? Qunit madh i kom tregu ma herët pak. Se tha ku mami, thash mami për shikon pilartit. Tha si pilartit, thash edhe pak i me pa mami, thash mami ka vdek. Nuk ka pas shpres. E vajza vogël është 2 vjeç, ajo nuk din. Faleminderit. Ju faleminderit.